Буду лаки, я вам сморду. Та че и будем катрила дьят, катер лейт. Та че что кан медек по морду. Алан фон кан мемет сигур чан ту улос, что чан, что спеша улос, что кан мемет. Бура сюат джаус мешкун пун, груя сюат нон лейт. Сдали мне процент бура мешкун пун. Ну кя сет не кофе бура. Шкан се се чуче бура, се се шантон пун, се ско гармони. Përshëndetje. Qysh je? Mirë. Qysh po kalon? Po, po kalon. A po lodhesh? Kapak, kapak. Si ti jam të ri? Si ti jam të ri çshto. Tash dimën, po rrim, s'po lodhu. A do van? Ai martul. Po. Sa jet? 15. Marko martove. Pa van. Nëse të rrim vet, nëse të rrim 24. Sa të dëgjoj. Ai pishmon çe martu. Jo, më shvart. Jo, më shvart, budu laki, jo, më shumë martu. Та че и будем катрила дьят, катер лейт, та че что кан медек по морту. Алан фон кан мемет сигур чан ту улос, что та чан, что спеша улос, что кан мемет. Он везет жена, че си кан функционок труны, ме ку, по, шка ме бо. Провейте екан. Экалян зоте по морту он. Сот матеса сад кан далу пер рувексия. Qysh me nëve? Sa ti kanë dalu për rrugveqia martesa, gjana që dhe më thënë, ashtë si kishe bëta, për hatër të mi për shortës? Po, në ta në sanë ndikon martesa. Në ta në sanë ndikon. Se cëllë që martu e të shë rinin, shamull që martu për shamull se vjetë, a i mu nuk e shas të dollë shumë kofë, edhe kur del me familje, me gru, me thmi, me dikon, rrën shpe, ma shumë, kopën tjera, hinë tjetër proces i jetës. Ty pikëri, që të kanë dalu martesa? Musë më kanë dalu kur zha, po... Jo, unë një martu në tjera rrëthona, o konë tjetër ku, para 15 vjetë edhe... Ta shte që 10 vjetë e këni, 10 vjetë e funit, është tjetër jetë, jenë modernizu sanët për keqë, këto i kanë modernizu ma shumë. Edhe... Që është? Në fare thona ti, për shumë, ma ndryshe e martu? Po, jena martu më në rrushën rrëthona se ta shte martuën e merë gruën, bëlla, e këmë gjithë, e merë pa mëset, pa kur gja, atër e në konë halom e mëset, e shkuën, e ke lypi, e në konë atë detet, ta shte e merë, e lëshën, si kur gjesh, si kur mi bleni për patika, i merë i këthenë, se s'po më bjenë umre. Qështë të që bu? Ose... Martuot ka fëmijë, thot, s'po na shkon hajt. Kishe shëto martesat po jo. Shumë vite kanë fëmijë dhe po ndohen. Po martesat që ndohen ka shumë faktor, ka shumë faktor. U martesa e vonshme nuk është e mirë. Faleminderit. Martesa e vonshme nuk është e mirë. Pse po thonë nuk është e mirë martesa? Nuk është e mirë se ka shumë sana. Martesa e mirë është herët. Një njeri që martuhet 30 vjet, aja dhe thmija ka probleme gjithë. Nuk gjënë thmi, vjenë dhejtë e ndamë, ja dhe qështë. Kush është, dhe më thënë, ata që faktorët, që më thënë që po ndohën, kush është ata njerës, dhe më thënë, gjinja femërore, apo femërore? Gjinja femënore ma shumë i ka fojë që ndohën. Gjinja femënore, 99.9% rasëve i kanë fojë gjinja femënore. Gjinja femërore pjallën? Po, gjinja femërore t'i këshurë farë emisione bujnë Big Brother, frumëzuhën e për si farë emisione të këshijat, po është ra. Dhe menuin që do mund që ashtu do të me bonë, nuk e respektojnë burën, se respektojnë vjerën shambull, ku ta dion. A kanë me ordën që ta hopa, do mund kanë me shkun që ato shkollë, kanë mi ka përsuja dhe vetë. Po harrojnë krejtë, menuin vish luksin. Shka të shuhin televizor, nuk shka të shuhin televizor. Sa të respektojnë nusë e atë e nonën tënde? Nusë e me respektojnë nonën tëmë, se nusë e me u martu në tjera kushtë, që nështash, në tjetër ku, o konë kur u martuën, ko shumë dikim 10 vitet e funit, kanë shumë dikim të malë, kanë bonë. Kanë kriju shumë tjera kushtë, tjera rrëthona, u më dërnëzu jetëa për prapë, për në të këndër të në nuk i në konë pëpull që, me një këta hopa. Ma zisë në Evropë, në Evropë në këna ka përsyën për të keshë, ju për të mirë. Në Evropë,
نفروب ني نفامن تتمد يسورة شكون بونان شن روغن تشبيا باقون بوبا سيرو تشبيا بات باقون سيرون يبور تورسيميت اذا كون شامل يهتش 15-16% e rrugës edhe thënë qufë se ti e zoja me do pore, doj pisha soj, ki mund si me do halo, me shparit. E këtu asë si këshyrin prend të minë so pore pi merë, asë ku pi len, asë ka po shkon, dhe qëtu e negativ, gjdo sanë është negativ tash, gjdo sanë është negativ, tere një, gjdo sanë është negativ. Qëka të pengon të qiftët? Qëka që Përgjësit e qiftet, vëllohes, sëtë për sëtë sëmë pëlqen kur gjatë të qiftet e reja. Të qiftet e reja sëmë pëlqen kur gjatë sëtë për sëtë. Sanë sëmë pëlqen të që. Gruja qëhet në nënë sahoti, në dhejtë, burë qëhet në gjashtë me shkun punë, gruja qëhet në nënë dhejtë, zdelë me për cilë burë me shkun punë. Nuk ja qëtë një kafe burë. Shkën se si qyqe burë, se si shumë tonë, po unë, se s'ko harmoni, s'ko harmoni. Por e një mesaj për gjithë kësaj bisë të qimë së tonë, këshilë? Një këshilë të rive, martënë para se mi bonë 25 vjetë. Su martot para se mi bonë 25 vjetë, ka shku të rejnë edhe, o prishmo s'këthejtë. S'këthejtë ajtë ankorë.